Avokatët e ish kryeministrit Sali Berisha braktisën seancën gjyqësore në gjykatën kundër krimit dhe korrupsionit, pasi kjo e fundit i rrezoi dy kërkesat për përjashtimin e gjyqtares Irena Gjoka dhe për të dërguar çështjen në gjykatën kushtetuese. Pas 90 minutash, avokatët Sokol Mëngjesi dhe Genz Gjokutaj e bojkotuan seancën, duke argumentuar jashtë pse ndërmorën të hap ekstrem. Pa u njohur me aktet, merr vendim për të vazhduar seancën. Kemi, të lutem ta mbaroj. Të thash mos më ndërprisni. Pa mbaruar unë mos bëni pyetje. Së fundmi, ne kemi kërkuar që gjykata të marrë iniciativën dhe të dërgojë gjykatës kushtetuese për interpretim pikërisht çështjen e kufizimit të apoheqjes së lirisë që interpreton dhe akuza që justifikon mos dërgimin e kërkesës për caktimin e masës sigurimit për masat që janë marrë. Gjykata, duke qenë në dijenit kërkesës të kërkesë për përjashtim, ku dispozita nuk e lejon as të japë as të marrë vendim, derisa të qyrtohet ajo kërkesë, mori vendim duke rrëzuar të kërkesë tonën dhe në këtë mënyrë neve u larguam nga gjykimi. Ndërsa gjykata kaloi në planin B, duke thirrur në mungesë të dy avokatëve një profesores ligjor të paguar nga shteti, Artan Simoni. Tashi, ju nuk mund të më pyesni mua se çfarë mund të bëj gjykata dhe çfarë mund të veprojë gjykata. Kjo gjykatë, shkelse kushtetutës dhe ligjit, binomi spak GKKO, 72, duan të vijojnë procesin me avokat kryesisht, ata mund të bëjnë çfarë duan, sigurisht avokati kryesisht është shkelja më e vogël për balë shkeljes kushtetutës, ligjit procedural penal dhe ligjit material penal. Ju faleminderit. Trupa gjykuese vendosi ta vijojë seancën, ndërsa avokati Artan Simoni kërkoi shtyrjen me 2 orë për të njohur me aktet. Për të dytën ditë radhës, Berisha refuzoi të paraqitet në gjykatë. Herën e parë, drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit njoftoi Sali Berishën për paraqitjen në gjykatë në Seli, por sekretari për çështjet ligjore Ivi Kaso ju përgjigj me anë të kësaj shkrese, duke i kërkuar që t'ia përcjellë personalisht Berishës. Pak para seancës së të mërkurës, një njoftim i dytë ka mbërritur në banesën e Sali Berishës në rrugën Mustafa Matohiti në Tiranë. Por në atë moment, ish kryeministri ka qenë në Selim Blu.